Ndryshojmë totalisht tematikën e dashurishë, do flasim për artin, do flasim për teatrin, do flasim për të bukurën dhe kemi një në studio të tillë. Kemi dy. Ja korrigjova, kemi dy. Ina Kolçaku është me ne, aktiviste por edhe aktore së fundmi, mirë se vjen Ina. Bashkë me të është edhe Moritz Nebenfyri, i cili është bashkëregjisor i shfaqjes Mbretëreshat e klubit të natës. Ne duam të dimë njësoj si ju, nuk kemi shumë informacion, çfarë bëhet fjalë, çfarë është kjo shfaqje dhe pse lidhet ajo me figurën e një aktori të jashtëzakonshëm edhe të madh shqiptar si Aleksandër Moisiu. Dhe nis nesër, dim që nis nesër në kujtim K.Spahivogli, po, nesër është premiera. Tani mirë se erdhët, welcome first. Thank you very much for having me. Do t'ja lija arsyen Morisit, sepse Aleksandër Moisiu, pastaj unë do shpjegoj pak disa gjëra për shfaqjen. So they want to know why Aleksandër Moisiu. It all started with this book here, brought back from a holiday by my collaborator Leonard Boy Schumann, and he found this book here on the streets of Tirana, and it's a book published on the 100th anniversary of the birth of Aleksandër Moisiu, who was an actor of Albanian descent. Atëherë, bashkërgjisori tjetër, Lenart, që punojnë bashkë, gjatë pushimeve në Shqipëri, gjenë këtë librin i cili është në rrugët e Tiranës. Gjenë thesare në rrugët e Tiranës. I cili është bërë për 100 vjetorin e Aleksandër Moisiu dhe ja qonë Morisit dhe krijojnë këtë idenë për të folur, duke ditur që Aleksandër Moisiu në vitet 20 ishte shumë i suksesshëm në Gjermani si aktor dhe djemt bëjnë art kontemporan gjatë gjithë kohës dhe sjellin figura shumë të rëndësishme pastaj të shndërruara në artin e tyre. Okej. Qartë. And in the back of the book we find the filmography. Okej, pra filmografia. Pas në fund të librit gjejnë filmografinë e Aleksandër Moisiu. Because Aleksandër Moisiu was mainly a stage actor, but he also starred in a few Hollywood films. Aleksandër Moisiu më shumë bënte teatr, pra ka qenë një star, një yll i teatrit, por ndërkohë kishte marrë pjesë dhe në disa filma. Po, duke sikur tha Hollywood films? Po, në Hollywood. Filma hollywoodian, po. Back in 1930, 40, 20, vite 20. Okay. In the 30s. But the editors of this book, they made an error and they included a film with the name Mbretëreshat klubit të natës that doesn't actually exist. Atëherë, editori i librit ka bërë një gabim, ka vënë një film të Aleksandër Moisiu Mbretëreshat e klubit të natës që nuk ekziston në fakt. Okej, pra ishte një gabim apo? Po, ishte një gabim. It was a mistake or an editorial error, so to speak. Një gabim editorial. Okej. We don't know. This movie does exist? No, it exists a movie of a similar title, but Aleksandër Moisiu had nothing to do with it. Okej, pra ekziston të filmi, po Aleksandër Moisiu s'kishte të bëndë me të. Por nuk ka luajtur Aleksandër Moisiu. So our work started by developing fantasies and thinking about what this movie could have been. Una filloi duke krijuar një fantazi se si mund të ishte ky film që Aleksandër Moisiu. Një sekondina, po që të zbulosh që ai film nuk ishte pjesë e filmave të Aleksandër Moisiut, duhet t'i kontrollojë ai që të gjithë. Pra i kanë kontrolluar që të gjithë. So you checked every movie to confirm that that one had nothing to do with Aleksandër Moisiu? We didn't watch all the movies in the world, but we consulted some databases. Okay. Janë konsultuar më së shumti me... Kemi parë gjithë filmat e gjithë botës, po jemi konsultuar me goxha database. Dhe vendosën që këtë film ta shkruanin ata për të. Po, dhe vendosën që të krijojnë këtë fantazinë, me që Aleksandër Moisiu ka qenë një yll teatri shumicën e kohës, ta zhvillojnë në një fantazi pikërisht në Shqipëri. So the idea that he came here after coming back from Germany in Albania and opened a nightclub, that's all fantasy, right? All fiction. All fiction. That is fiction. We have to clarify this for the Albanian public. Atëherë, pra, ideja që Aleksandër Moisiu erdhi nga Gjermania, kur u kthye nga Gjermania në Shqipëri për të hapur një klub natë, në fakt është e gjitha trillim bazuar te kjo që sapo tha Moritz më përpara. Yes, please. Yeah, maybe let me start from the beginning and tell you a little bit about Aleksandër Moisiu. I thought we already did the beginning, but it's okay. This is the beginning of the project. The beginning of Aleksandër Moisiu dates back to 1879 when he was born. And he was born in Italy, but of Albanian parents. And he lived here in Durrës, in Albania for 3-4 years as a child. And then, as a late teenager, went to Austria and
was an extra on the stages of the Burgtheater, famous theater in Vienna. Pak biografi për Aleksandër Moisiu, I cili lindi në Itali me prindër shqiptar, një pjesë të jetës pastaj u kthye në Durrës, për të emigruar pastaj më vonë drejt Austrisë. Po në Shqipëri kaloi vetëm fëmijërinë, deri në moshën 3 vjeçare. Ka kaluar shumë pak vite fëmijërie. Dhe në Austri fillimisht punonte me sa kuptova ekstra në kuptimin e këtyre roleve dytësore, apo jo? Po. Okay. So he was playing like not like secondary. In Vienna, he was playing secondary roles, or just he was an extra. E ka fjalën për... Në Vienna, I filloi që të luante role dytësor. Jo, nuk e ka fjalën për role dytësor, por njerëzit të cilët qëndrojnë në skenë, por nuk flasin. Okej, komparsa e thot italiani, komparsa. Nuk po gjej fjalën shqip. But there his acting talents were... Figurant, bravo, faleminderit. Figurant. And then from there, he quickly rose to fame and was playing on the stages of Berlin, especially, and became quickly one of the most well-known and celebrated and also highest-paid actors of the 20s. Mbas kësaj, ai shkëlqeu në teatret e Berlinit dhe u bë një nga më të talentuarit, më të suksesshëm, por dhe më të paguarit. Por çfarë dallonte? So what was different about him? Or special? I guess he was... Ishte I bukur, fliste mirë, ishte eloquent. He was very beautiful. Handsome. He spoke with an accent that people thought interestingly exotic. Kishte dhe një tekst shumë ekzotik që një Albanian accent, of course. And he represented a new type of image of masculinity in a way. Dhe solli një tjetër variant figure të mashkullore, që ishte I ri për kohën. Se si ishte koha, si ishin meshkujt? Sa thellë futesh mor Do ta kuptoj pse ishte figure re mashkullore. So why did he bring this new masculinity type? How did the others look? But this is... Don't answer this. No, you can answer it. Ndoshta ata ishte me flokë shkurtra, ky ishte flokë gjata, nuk e di. So what was different about the hair? Mediterranean, probably? He was soft. He often he played very famous roles, like in Romeo and Juliet, for example. But he played them in a way that was very soft and a little effeminate. And he had a preference for characters that were very much suffering from the world. Ai luante karaktere më të buta, ndoshta këtë kupton Moisiu me një variant tjetër, ishte më I butë dhe nxitja role shumë dramatik dhe zakonisht role që përçonin vuajtjen. Qartë. Në teatr. Yes. So can we get back to our show now? Yes. I have to do one quick detour. So he had to leave Germany in the 30s because the Nazis wanted him gone. So he had to largohet nga Gjermania për shkak që të largohej dhe ai duhet të largohej nga Gjermania. Because of his political affiliation, because of what he stood for, and because of his work with Jewish directors. Për shkak të punës së tij me regjisorët hebrej, por edhe për shkak të lidhjeve të tij politike dhe gjërave tek të cilat ai besonte. So he had to migrate out of Germany in 1933 and died shortly after. Në 33 duhej që të lindte Gjermaninë dhe vdiq shumë pak